Ndodhem këtu në burgun e Prishtinës, në qelin ku mbahej rob u kshil hoti, për fatin e të cilit nuk dim gjë as sot të kësaj dite. Tri herë u burgos ai dhe shumë herë u rrah për vdekje. Herën e fundit u kshil hoti ishte rrëmbyer me të liruar nga burgu i Dubravës para 21 vjetëve me 16 majt vitit 1999. Nuk mund gjejmë një personalitet të shumëmshëm në historinë tonë kombëtare sikurse Ukshin Hoti. Edhe diplomat, edhe i burgosur politik, edhe profesor, edhe demonstrues, edhe kryetari i subjektit politik, edhe shkencëtar, edhe tribun, edhe intelektual, edhe funksionar, edhe disident. Të gjithë i dim paradokset të Ukshin Hotit. Nga qenja në pushtet, dolin në rrugë. Nga pozitat e larta në sistem, shkojnë burg për republikën. Nga legaliteti kaloj në ilegalitet, nga Harvardi u kthye në krusht të madhe. Në fakt, u kshin hoti së është paradoksi. Të tjirat janë paradoks. Të gjithë neve në dhimësit profesor u kshin hoti, ama edhe më shumë duhet në dhimësit vetja që kemi mbetur pa u kshin hoti. A i vazhdojnë të mbetet i zhdukur, por vepër më dukshme se vepër e ti nuk mund gjithë. Për filozofinë politike të çështjes shqiptare, të cilës ja ka bërë një parathënie të shkëlqyer Mojkom Zeçi, kam shkruar e folur e cituar herë të tjera. Tash do të lexoj disa pjesë nga dialogu midis Ismail Kadares dhe Ukshin Hotit, ku i pari bën 13 pyetje interesante, kurse i dyti jep paq përgjigje edhe më interesante. Libri quhet Bisedë përmes hekurash. Viti është 1997. Fillojmë. Nuk dua të them as se na krijuan si shtet, edhe ashtu si shtet nukleus, të tjerë, Austro-Gjermanët, siç na akuzojnë serbët. Dhe as se ndodhemi në mbrojtjen ose në patronazhin e tyre të veçantë, siç mendojnë përsëri serbët, por edhe rusët. Gjithsesi e dim dhe e pranojmë se ata i ndihmuan këti procesi. Mirë po të thuhet se Austro-Gjermanët na krijuan si kom shtet, ndonë se edhe ashtu vetëm nukleus. Thjesht nuk do të ishte një vërtet e plot, sepse si të tjil nuk u krijuam nga hiqi. Edhe ne duhej të kishim diç të cilës mund t'i ndihmoj. Kjo diç ishte lëvizja politike shqiptare, apo luftrat heroikit popullit shqiptar që aspironin krimin e shtetit të vetë etnik. Pra, profesor Hoti na tregon që një mend mund na kenë ndihmuar të tjerët, po kanë pasur se kujt dhe për çka të ndihmojnë. Ukshin Hoti prezanton katër paradigma në përgjigjet e tij. Se e para, nuk kishte këthim prapa në komunizm, por asë marshën drejt fashizmit. E dyta, se sistemit demokratik që e synonim, nuk mund të ndërtohej mbi pozitën e rrotulluar të klasave, por mbi parimin e shanseve për të gjithë, gjithë të cilin e siguronin mekanizmat demokratik, konkurenca, zgjedhjet e lira, e tjera. Se e treta, Republika, shteti i Kosovës, duhet të ndërtojmë mbi parimin e vazhdimësisë, kontinuitetit, me të arriturat e së kaluarës, dhe jo në diskontinuitet apo në ndërprerje me to. Atë botë mendoja se nuk kishim ndonjë inteligjencie tjetër me të cilën mund të zëvendësohej automatikisht ajo që kishim, çfarëdo që kujtonim se ishte. Dhe e katërta, më vonë se shteti i bashkuar shqiptar, e quajta Republikat e Bashkuara Shqiptare, duhet të ndërtohej mbi parimin e ruajtjes së integritetit territorial dhe multikonfesional të shtetit ekzistues nukleus shqiptar. Natyrisht, edhe atëherë e dija se mund kthea kundër vetes shumë forca, të kalibrave të ndryshme, por gjithnjë kujtoj se nuk gabova, ndonë se më burgosën dhe pastaj më dënuan sërish. Nuk desha të mbrohem, ndonë se s'kisha asë mundësi. Se nuk mund të vritet Ukshin Hoti, në thot vetë Ukshin Hoti. Në fund të përgjigjës të ti të fundit, ja se
Çfarë thot? Me vrasje nuk mund të vriten të vërtetat dhe as idealet. Dhe as që mund të shuhen aspiratat legjitime të një popullit të tërë. Vrasja nuk e trem një njën idealit dhe as popullin e vetë disuar për vetë. Për të vazhdu më tej, pavarësisht nga vrasjet, shqiptarët do të vazhdojnë marshimin e tyre drejt lirisë, caqeve që u takojnë edhe si popull, edhe si kamp. Ky është fati i tyre i përcaktuar historikisht dhe ata këtë dojnë mos do të takojnë. Pyetjet e Ismail Kadares janë të gjata me shumë momente të vlefshme. E unë po i përzjelli tresosh. Raportet dashuri urrejtje, thot Kadareja, midis Europës dhe popullit shqiptar, besoj se kuadri mund të shtrihet për të gjithë popujt Ballkanas, ngjajnë çuditërisht me ato raporte që jep psikanaliza midis qenjeve të afërta, at, bir, nën. Matej, Shqipëria nuk mund të çlirohet nga e keqja nëse nuk kryen një mohim të së keqës. Tjetra, flitet shumë për rolin që mund të lozë në zgjidhjen e çështjes së Kosovës një demokratizim i mundshëm i Serbisë. Unë e di fare mirë, thot Kadareja, se ky vend ka një ngarkesë kaq të madhe shovinizmi të egër, sa që duket i pamundur çdo ndryshim. Mjafton fakti se shkrimtari më i shquar Jugoslav, Ivo Andrić, ka propozuar zhdukjen e Shqipërisë, për të kuptuar se sa dëshpërues është niveli i emancipimit në këtë vend. Dhe në fund, historia e emancipimit njerëzor s'mund të kuptohet pa historinë e mposhtjes të së keqes që çdo njeri, çdo brez e çdo popull e kryen për brenda tij. Për gjegjësit për zhdukjen e Ukshin Hotit, për rëmbimin e ti pas lirimit, janë në Serbi. Ata duhet të kapen, gjykohen e dënohen. E vërteta për profesor Hotin, për Bacën Uk, të zbardhet dhe drejtësia të bëhet.